Si shpjegoni helmimin e 56 studentëve tek Akademia e Sigurisë dhe cilat dyshohen të jenë shkaqet kryesore? Tani me të ngrohen e kohës, kërkon kushte më të mira për të ruajtur produktet. Do me thënë kërkohet temperatura që të jetë e tillë që mos lejojnë frymarrjen intensive të këtyre prodhimeve që të kalojë deri në prishje, deri në zbërthim. Kjo tani ka qenë së një nga detyrat, nga një që mendoj unë që nga vjen prishja, e para njëherë nuk është zbatuar zinxhiri teknologjik i ftojes. Çdo të ftohet, çdo produkt që del nga prodhimi, por është bërë dhe gjellë bile, nuk do të rrijë më shumë se 2 orë në ambient. Dhe direkt do të futet në frigorifer në 4 gradë Celsius. Në qoftë se nuk është futur, se nuk zbatuar kjo, atëherë kemi zhvillimin e mikroorganizmave, sidomos të këtyre bakterjes Staphylococcus, Streptococcus, coli, to zhvillohen me shpejtësi shumë të madhe kur temperatura kalon rritet, sidomos tani në temperatura 28-29 gradë Celsius. Kjo mund të jetë edhe nga pra, dhe sa skandale analizat, dhe janë gjitha subërdhime, nga vin prishja. Prishja vin të gjitha produktet ushqimore, që nuk janë jetë në pemë, për shumë, molla, buka, gjitha, që nuk janë në pemë, ato vazhdojnë procesin e tyre frymarrje biologjike. Kjo do thotë që oksigeni ajrit, i godet këto karbohidratet, proteinat, dhe i zbërthen në procese më të thella, deri në një masë të tillë sa kalojnë në helmime. Kjo që kërkon kujdes të madh që kur bëhet produkti, sidomos në gjellë, nuk duhet kaloj më shumë se 2 orë në ambientet që thamë, në ambient të hapur. Në futet në 4 gradë Celsius. Edhe mishi që është përdorur, duhet se zbën të ketë kaluar në ngrirje të thellë në minus 18 gradë. Në qoftë se ai ka kaluar, domethënë temperatura nuk është aq sa duhet, pra minus 18 gradë, dhe ai gatuhet, bëhet përgatim në temperatura të larta, atëherë detyrimisht ky kontaminohet shpejt. Dhe të gjitha këto kërkojnë atë kujdes të madh që nëse merrem me mishin, për shkakun që është më i rrezikshëm, mishi më i rrezikshëm, më rrezik për se ruaj mirë. Ai duhet të futet direkt nga frigoriferi në ngrirje të thellë 4 gradë, minus 18 do të futet në 4 gradë, dhe aty pastaj fillon procesi i do bëhet gatuar. Edhe qumshi të njëjtën gjë ka, edhe vezët. Pra duhet në një kohë të caktuar të ruajtjes së tyre në temperaturat të caktuara që lejon teknologjia e ruajtjes së tyre. Nuk zbatohen këto, detyrimisht kalon në helmim. Do të thotë që organizmi vepron për shembull Staphylococcus, Streptococcus, salmonella sidomos, i prek shumë lehtë këto. Dhe salmonella njeriu ndjen të vjella, i merret mend, edhe fillon po të lejosh akoma në këtë lloj që ka ngrënë ai, edhe pa mjektuar e dëmton shumë organizmin e tij. Kështu që quara në spital, siç u bë, u bë prova me shpejtësi, do shihet dhe me analizat që do dalin. Edhe analizat e produktit që ata kanë ngrënë, edhe Usulla me krimba është një nga supozimet që mund të jenë helmuar studentët. Usulla me krimba? Jo. Usulla me krimba, për shembull, nëse kanë ngrënë oriz, kanë ngrënë pilaf, ata varet, nëse kanë ngrënë oriz dhe është bërë pilaf, dhe ky pilaf që është nxehur përsëri, pasi nuk e kanë ngrënë. Kjo ka të bëjë më shumë me ushqimet që studentët nuk janë, dhe këta që merren me këtë përgatitjen e ruajtjen e ushqimeve dhe përgatitjen e tyre, i ripërtritjen prapë, e hedhin përsëri. Dhe nëse ndodh kjo është rreziku i kontaminimit, sidomos salmonella edhe coli. Prandaj është detyrimisht duhet ketë një kujdes shumë të madh. Edhe inxhinieri, edhe teknologu, edhe kontrolli i vazhdueshëm i këtyre proceseve. Çfarë tregon ky rast për kontrollin e sigurisë ushqimore në institucione shtetërore? Ky rast tash është një shembull, ne kemi folur çdo javë ose çdo ditë për sigurinë e cilësinë ushqimore për televizor. Mirpo ky rast tash thotë ne edhe gjithë njerëzve të tjerë që merren me këtë punë, që duhet kujdesi tash duhet të jetë shumë i madh. Pra, duhet të kujdesi. Do të thonë, që nga lënda e parë që ne duhet ta kontrollojmë, përgatitja e njerëzve që të kontrollojnë ushqimin, edhe sidomos një kodi lot që ka çdo ushqim që do të vi për të konsumuar, do të ketë një kod të caktuar që kur është prodhuar, nga zburimi i tij
dhe në vazhdim si do të vazhdoj ruajtja e tij. Pra këto tregojnë që ne nuk të rast. Do tani ta kërkojmë më tepër sepse ndodhin helmimet. Ky është një fakt. Nuk ka ndodhur shumë të tilla helmime. Pra ky tregon një fakt që duhet të kemi një vëmendje shumë të madhe për të ruajtur dhe për të kontrolluar ushqimet në çdo hall të tyre. Domethënë, kryesorja është higjiena, tjetra temperatura e ruajtjes, koha e përdorimit, këto po t'i ndjekim të gjitha në rregull, nuk ka helmime. Por po i le një nga këto të shputet nga zinxhiri i ruajtjes dhe i përpunimit, atëherë me siguri kam rrezikun e elimimit të organizmit. Si është mundur që ushqimet të dyshuara të kalojnë filtrat e kontrollit edhe të shërben për 10 student? Çfarë përgjegjësie duhet mbajë kompania e cateringut dhe institucionet që monitorojnë ushqimin? Kjo është me vërtet, tash edhe kryeministri para janë 3-4 muajsh ngriti një problem shumë të madh për sigurinë e cilësinë ushqimore. Derisa i themi sigurinë e cilësisë ushqimore, duhet ne të prodhojmë të tilla që do futemi në be, por nuk të fut njëri në be, po s'patëm rregulla të forta të këtyre të kontrollit të ushqimit. Pa përgjegjësia fillon nga përgatitja e specialistëve që do kontrollojnë ushqimin, nga akuja që të ketë specialistë teknologë që kontrollojnë tamam ushqimin, e dyta do të ketë laboratoret nivelin jo të nivelit më të lartë, siç i ka Italia, Franca këto, dhe tjeta është nga kanalët të ushqimit, ushqimi për vendim në burimin e tyre. Pra, pozitim se nga vin një ushqim dhe ta ndjekim në gjithë procesin e tij, për shembull, do shohim nga cili patatja, për shembull, nga cila patate është prodhuar, dhe si ndjekur ruajtja e patates, që themi ne mish me patate. Dhe këto të gjitha kërkojnë një kontroll shumë të fortë, fillimisht nga akuja, në magazinat e këta që bëjnë cateringun, do të ketë dokument të kontrollit të vazhdueshëm të tyre nga autoritetin kombëtar i ushqimit dhe të kenë miratuar që këto ushqime, se ka të bëjmë me njerëzit, me studentët direkt, këto ushqime, a janë të kontrolluara dhe nëse janë të kontrolluara, atëherë ata ti përpunojnë dhe ti vënë në proces siç ndodhin. Mirë, po si duket, aty ka dobësi, nga kontrolli direkt ushqimet që ruhen në magazin, dobësia mund të vazhdojë edhe në higjienën e tyre kur të bëjnë gjellën, edhe kur vënë në magazin për të bërë për të vështirë para studentët, të gjitha këto kërkojnë rregull të plotë. Sot zbatuar rregulli, çdo hall është një shumë e rrezikshme. Prandaj duhet rrafta edhe kuzhinjeri, dhe teknologu, dhe administrata komplet të kenë të gjitha të caktuara se janë me analiza. A kanë analizat në gjithë procesin, a janë të analizuara këto produkte që ne do konsumojmë për studentët ose për gjithë të tjerë. Pra kjo është një mësim, ja jepet jo vetëm për ata që ndodhin, se kjo është një fakt, dhe ky fakt na bën që të kemi shumë vëmendje për produktet të gjithë çfarë ushqemi ne tani, sidomos tani që rritën temperaturat. A çfarë do të bëjnë qytetarët për të kuptuar nëse një produkt ushqimor është i prishur apo ka rrezik për konsum? Si mund ta vetë kuptojnë kur e blejnë një produkt qoftë edhe në menza, sepse shumica e njerëzve sot nga jeta e shpejtë përësisin edhe jashtë. Njerë që nga supermerkati që kemi ne, aty ka një vend që ka mishin, ka djatin, ka salamin që duhet ruhen në 4 gradë Celsius. Aty në kudo. Dhe kjo, në qoftë se neve, akuja, edhe vetë ata specialistët që janë aty, shikojnë se temperatura nuk është 4 gradë, po është 7 gradë, a i do mbyllur me njërë. Kjo të tyra kryesore. Që duhet të zbatojmë atë që thamë. Temperaturat në çdo hall të tij. Pastaj të gjitha këto kërkojnë një ndjekje të vazhdueshme dhe me përgjegjësi nga të gjithë hallkat. Që nga sa e thamë, çdo produkt që kalon për konsum tani, sidomos për ato që kalojnë direkt në buzëqin, duhet të kenë atë etiketën që produkti që do futet për përpunim është bërë në rregullave që ata ruajnë, që do konsumojnë. Morizi, makarona, të gjitha këto duhet të kenë një etiketë të caktuar që është analizuar dhe ka dalë për në rregullave të konsumit për këto. Sepse na dolin në një vend orizi me kalandër, por u ndalua që në aeroport, që në portin e Durrësit. U ndalua dhe u disinfektua, u bën gjitha masat. Por kjo duhet bërë vazhdimisht tani.
derisa del tek njeriu direkt te studentët, do ka një defekt që është defekti kryesor i kontrollit fillimisht të ushqimit nga puja, nga vetë specialistë aty, dhe nga gjithë halkën e individit të ushqimit. Jo shpret pak që produktet më delikate në çdo periudhë janë në fakt mishi, veza edhe qumshti, por megjithatë produktet ushqimore më të rrezikuara duke qenë se jemi edhe pranë sezonit veror. Më të rrezikuara, të gjitha produktet do t'i marrim të rrezikuara, po më të rrezikuara janë 3 kryesore. Është mishi me gjithë produktet e tij, është djati me gjithë qumshi me gjithë në produktet e tij, është dhe vezët, edhe vezët janë ushqimet që kanë vlerat më të larta biologjike ushqimore për njeriu. Dhe këto në temperaturat që kalojnë normën e ruajtjes së tyre, këto janë shumë të rrezikshme pastaj, sepse zbërthehet proteinat, zbërthehen proteoliza, yndyrrat zbërthehen yndyrrat në acid yndyror. Pra këto në temperaturat e larta duke u zbërthyer, kalojnë në ato që helmojnë organizmin. Tashi me rrezikshme, atë që kemi thënë dhe kemi dëgjuar disa herë, janë mikotoksinat që krijohen. Mikotoksinat sidomos në këto produktet që konsumohen edhe ruhen për një kohë të gjatë. Ato gjatë frymarrjes vihet që çojnë gaz karbonik ujin e tij, aty fillojnë myket me radhë japin myket të ndryshme, deri te mikotoksinat që janë shumë kanceroze dhe mjaft të dëmshme. Prandaj kjo përfund një njohje të thellë të gjithë teknologjisë, nuk është një lavgoje, por kjo që ndodhi, kjo do të japi një goditje të madhe akuzë dhe gjithë atyre që merren me punë. Gjëja e bujqësisë dhe të gjithë halkat e tij për ta kontrolluar me shumë bujqësi këtë punë. Sepse po themi ne që ka mykotoksina, aflatoksina, që kemi dëgjuar disa herë, ato janë të rrezikshme, jo të rrezikshme, por janë kanceroze. Pra kërkojnë kontroll dhe vëmendje të vazhdueshme. Dhe gjithë shka është me analiza, jo me amëndje. Ne flasim këtu me amëndje, nuk e dim proces që ka ndodhur, e dim shumë në teori, po kemë analiza do fisja më ndryshe. Po me gjithatë, me që ndodhë ky fakt, vjet që nga se vjen nga temperaturat që nuk janë patuar, vjen nga higjiena, që e tha, edhe nga specialistit se kanë kontrolluar këtë punë. Shumë faleminderit për intervistën, Dr. Sinani. Tamam, këto duhet bërë tani, vazhdimisht. Që mos në këtë kohë që po mbrojtë. Edhe faleminderit për